Nanën. O, o, pi dhe motrë, o Greca rop shqipi, qipsha nanën. Motër e qire, gofandi. O gofandi. Të qinë motrën për sëllund, o gofandi ti, mdimoni ju mu hykërë motër qirë. Pi dhe ropsh. Hykërë motër qirë, rri vetëm të kruj që si pjellë motrë, të kanë zënë zgjebet, o karë. O karë, të kanë zënë zgjebet. Qia rap ti tuf moderator ka më këtu. Kur të shajmë se nuk e mbyll live-in se s'mdo kari e Gerta Gixhari, do vish ma marrësh herë në gojë që të rri këtu me live hap. A do vish ma marrësh herë në gojë? A Gerta Gixhari, do vish ma marrësh herë kari në gojë me që ke komentu këtu? E tregojëm pse se hap. Ja, sot do t'ju çojmë pjellë motrës unë, nesër do vini të më merrni karin gojë me më heq bllokun. Aman, më shkruani prap bllok, se kështu jeni ropqira. Kush po më sha mu sheiku? Kush po më sha sheiku? Po qa thu se i shit motrën? Ku ka në i... Në një që nuk e njoh unë dhe mund ta bëj, po në një që njoh unë me më shajt mund, po nuk ekziston fare mër burr, fare si mundësi, mundësia zero me ekzistu me të qarkullu në territor. Nuk të ofendova por të këshillova, turp të kesh e shani femër. Mirë pra dhe unë për respekt thash meqë më këshillove, s'kam si të të falenderoj, hajt ma merr erë karin gojë këtu poshtë tavolinës. Unë s'po të shaj. Unë s'po të them as oj ropqime, ose aj kurvë, po të bëj i kërkesë, të lutem, ti Gerta Gixhari, a mund të ma marrësh pak karin në gojë? Ti mund të përgjigjesh po ose jo, s'ka ndonjë gjë të keqe këtu. Nuk është, unë s'po të them o të qifsha robt, oj kurvë, oj ropqime. Ti e pjellë motre të qifsha robt, unë s'po të shaj, unë po të bëj kërkesë si një çun i rritur normal. A mund të ma marrësh pak karin e gojë se s'kam si të falenderoj? A kupton? Qa me të kërkun ty? Prit, prit se pas keni mirë jo, se pas seriozisht ky më duket. Prit se pas keni mirë jo. Fare. S'kam nevojë për asnjë. Unë vetëm kam ecë, vetëm do ecë gjithë jetën. S'më duhet mu asnjë. Vdek familja, unë jam i lloj robi. Në qoftë se ai ka bo bllok, po, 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 e, po hoqi bllokun me rob shpije, vdek familja është djali më i keq. Pasha Allahu. E unë po ja them para jush, me që ka hek, me që ka bo bllok para jush, po ja them edhe unë. Qoftë se ai ka bo bllok, ai është djali më i keq po e ka heq bllokun. Edhe mu s'më shef mo shoku, me mu s'ka mo asnjë lloj pune, asnjë lloj. Herë budalla për që s'mu. Baba im o burr. Jam gjithë me babën. Po vllai im u ziva me vllain u. Në shtu neve të bani. E ç'na bëri, ç'na bëri rrota karit na bëri si si klevja me stresin. E prano pak, o Besmi nuk fus dot live vllai se. Pa mund, nuk kam nerva. Si na bëri si me u zënë si klevja me stresin tash me shajt këtë unë. O Uzer. Ti të jesh ai gangster o Uzer, gjë këtu, jo. Ti do jesh një rob që më njeh mua. Aman, o çuna, shkoni, dëgjoni pak, shkoni ja 5-6 veta atje komentoni. E kam katret. Shkoni ja 5-6 veta atje, o bythqirë, ku ka çun si Greca, ti e vari kash, ti e best friend. Greca thuj nuk flet më, shkoni komentoni kota shoh si do reagoj, do mshesi a s'do mshesi, aman shkoni pak i koment, na fusni çik intrigët. Hajde, sa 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 i keq jam, sa i shumë dut jam me shtëpi. Hajde kur dali e para rob të shtëpisë, hajde, hajde. O çuna, ama shkoni ca veta atje ja 10 veta e komentoni, fusni intrigët. Ç'ne ti me Grecën, thuj o kara, i të vret, ai të bën, i thoni kështu. Ej, Besmir me Donaldin. po. Qa ka ky sheiku shok, shok e kam rrotën e kari, po t'ja kafshoj herë kapelet, t'ja kthej mbrapsht se na ka qa kari. Rrot kari se s'do merrem me ty unë gjithë jetën. Pa ja, po jam mërzitur me Grecën o burr. O shok, unë do ndahem nga ai o shok. Nuk merrem më me atë, është djalë i keq, ka bo gabime. O rrot kari, rri mirë se do të shkel me kë apo kar. Me mu për kokë familje si gjë të keqe se ka gjetë për me, pasha Allahun. Vdek familja. E shoku jam shoku rrallë unë bishe. Më rob shtëpi. Që si bën pjellë sa mos e i gjet keq. Po i gjet mirë, çka kena gjetë mor kar. Nuk bën ato gabime shoku. O Greca, o mret, o mret për ju o vlla, s'o për mu, është për ju. Se ikën petlla. Le shoku. Shi se ikën. Mu intriga jo. A kupton se s'po të intriga për mu. O my boy, gjo këtu ta themi gjo vlla jot, gomare me kapele. A e shikoni, a e shikoni qa shoku ere, a e shikoni si të hedh po shoku, ju thoni shoku shoku. O vllai, punoj gjithë natën. E kupton. Le gomarin, a ik shi fundet tuja të kam vlla. Ik se kam kanë si gomar, pa le bur gomarin në kur të shi si haj unë. Po mirë e ka e sheik, mos vina atë fare ty. Se shani këtu Grecën, po ik vlla, Shani- s'keni punë me shajt tu shoku. Shani të live i vetë, thot. Si sa byth qiri, or ti kar. O kar, A, si këto, mos thuj mos e shani këtu o rrot kari, mos e shani fare, po jo këtu ere. Të prit njoni, Kar. kurse tha do vi. Ke ngacmu dashurën tha. Qa pjesë, mos e shani këtu, thot ere, shani të live or byth qiri, jo. Dashurën tha. Na shikoni ere, shoqëria 2025. Me fytyrë ta momër për kokë familjes. Nuk po bëjmë si klevjo vlla jo, po jam të e dhënë herë des. Ta kam qit, është vdek familja. Jam të e dhënë herë Ndoshta ta kam ngacmu, po ta kam qit ata qi. O vllai. Ta hajt se të ta rregulloj unë. Gabim po bëj, po jam të e vënë test një herë me rob shtëpia ta dim herë qa shoku kemi. Kotër për kureshtje ta dim qa shoku kemi, ta shohim tashi. Më provë para jush, para meje, më provë, test. Test pra. Test. e. Nuk kam asnjë lloj gjëje. Asnjë lloj gjëje, po vetë test po ma çon nervin kari. Jam vraja katër veta unë shoku. Në rast se ja dy tjerë, të bëj gjashtë. Bëj 6 vjet burg. Po Beca, si e fillove të më bëj intriga mro mu më rëp shtëpie. Sa nga disa merak ka ngel vdek familja. Për kokë plagës, me mu më rëp shtëpie me bo me bo mi prish gjonat me mu vdek familja me mu nuk flet më kush një. Pasha Allahu. Në klasi kari mua sheiko. Kena hongër buk, po do t'i sqarojmë gjonat privat. Unë Po pse e vazhdon këtu o kar? Po them se po më shef. Po pse e vazhdon këtu? Ndoshta ti mund qeshësh, ndoshta mund po, Po. Qa po. Ti do të shoh si unë. Kaq po them. Ti ke bo shok të ri në TikTok, e kupton? Ke lënë mu veç, ke bo shok të ri në TikTok, por prap shok si unë s'gjet dot. Unë jam atë gjithë cop cop, pa buk, pa lek, pa gjë, po. O pa buk. O pa brek. Po të qi lekun, a kupton? O pa brek. Lekun shok. O kokra xhelozit. Lek kam, lek s'kam, lek s'marrën. Qa kari, lek, kam, lek, s'kam, unë jam pa buk, se ku hyn ajo pjesa këtu kam As buk. nuk kam, as nuk marrën, nuk arruj kari. Ku hyn ajo pjesa këtu kam buk, s'kam buk, o pallkari. I mund jam ur lek në njëri, pa pigi. Ti ta kari. Qonë të ikim prap. Ti po, ti ke qiro si në Turqi që na fute 4 herë në burg e kar. O le shaj, o shok. Veç shajë. O vlla, ai, unë e di o vlla, do shajë atë punë ka. Shi, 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 E di, më zemër, unë e kam prit o vlla, unë e kam prit, e di. E ka prit. E ka prit. E jo kresë si punë të tuja vlla, inshallah më vdek familja, pasha Allah, më bëhet qefi të kesh O pill, çka ke priti o vari kars? 20.000 për kokë familjes më bëhet qefi, vetëm qif punë të tuja, t'kam vlla. Po ti që e ke pall kari, si pas ke nejti me mu mër bythqin, kur e pas ke prit që më do të shata. Si pas ke nejti me mu mër dhët kari, kur e pas ke prit që më do të shata, mor ka pill. Se deri tash i kena qenë të bësh ata, si pas ke nejti me mu mër kokë pill, kur e dije ti që e pas ke prit që do të shata mu. Që ke karti? I bishe vetën tate. Mos qeshën se është për qeshën. I bishe që ke bythqir ti vetën tate, vike mrapa për servilizëm, se unë po ta di që ti do më shash, e do dalësh unë i keq të përzë, rrët kari, s'maj me vete, po ti që ke bythqir. Ku do live thot. I thoni pak, i thoni pak. Ora, ka mundësi me thënë pak e vllai kur e dije që do të shante, për çfarë rrijeti me të? Tre vite që të shikojnë TikTok. Respekt e Pablo. A ka mundësi me i komentu pak, kur e dije që do të shante, thuj. Kur e dinte që do të shante, thuj, si rrijeti me këtë, që e ke vari karsti. Hotel Gjermaninë e ka. Nuk jam në Durrës dhe në Tiranë. E, sha, bë, e ke, me rob shvije, për do provoku në herë shok, për kokë familjes. Ajo a thash që shikoj të bëj test ta shoh qa deri ku arrin. Nisë burrik, ike burrik, ike shoku, ik, ike vlla, ike është na çmene du të shajtë, ike. Për kokë familjes nuk jemi një jashtë një mrena. Ike shok që punë të tu e hec. Ike e barbonke, e barban, ike e ti. Shku do t'i gjotë një hec, lëviz, çakullo, avullo. E barbonke. Barbon, barbon, 250.000 veta ndjekin gjithë Shqipëria ka po foto me mu ka thonë rob Karder, jo barbon. He. Për barbon, rob barbon, je ti që shta. S'ka mund. Shia ropër, i motrës e, shia ropër. Kur u Po sa bë ka pasur për të të thonë barbon. u. Shia ropër. E kam testu, qa ka testu, por për leje të shi, burr. O vlla, o Gece, qofse po më shem live vlla, fillo shaj, se unë e kam prit të gjë, fillo shaj bishë, se me mu të ngresh live-in. Shaj, shaj shoku, po nuk, nuk, e, nuk e ke mirë kështu se e ke tregu vetën shoku, unë s'jam për tall karin. E kupton, nuk jam për tall karin, as për bat, as për me mu live, qofse mendon që unë jam bërzhylyk, po e ke gabim. E kupton. Po ti që ke, që ke rrotkari, që ke bythqir, që ke çun kurv. Po më pakën ma kishe tregu, si e pas ke priti nga unë që do të shaka mo? Po jo, vlla, s'kam punë më fut live mo, burr. Si e pas ke priti nga unë që do të shaka mo rrotkari, se s'po kuptoj unë. E ke prit që do më shaka ke nejt shok me mu? Që ke bythqir, që ke vari kars, si e pas ke priti që unë do të shaka mo kar? Se s'po kuptoj unë. E pas ke priti, Shko ke Big Show, po i hika me gjithë Big Show. ti e pas ke priti ditë që unë do më shaka me pas ke nejt mrapa me mu, po ti pas ke qenë bythqir. Po ta kisha fut dhe herë kari në gojën ty të merre fam tamam ti. Ike klasik kari mu për Big Show, Big Show bythqir mashtrus. Si si thuti mor pse ai çun jam unë? Mashtrus në vërtet ato të bira ato nacho, çka kari ishin ato ato po. Ai çun jam unë oshe iko. Ai çun jam unë të bythqire vari karë që s'kam lënë njeri pa sha për ty. Ma gjej njerin që ke sha ti për mu. Edhe njeri e rrot kari që më ka gjujt mu si tati i them prishe punë mu, nuk i them pse i gjujt e Gretës, o, o bythqir. Mos hap këto muhabete, mos na çaj kari. Mos na çaj karin e bythqir, se kam shajt gjysmën e Shqipërisë për ty unë e kokë pill, për ty dhe për Kozakun, mu mos ma çaj karin. Gjysmën e kam shajt e o kokë pill. Po do rri live 24 orë. Për kokë familjes është e ik mos ma çaj karin, e, mos më thuj më i kam prit që do të shaj, se që e ke pill, që e ke vari kars. Unë e kam prit nga ty, jo ti nga mu. Se unë për ty kam sha gjithë Shqipërinë, o rrot kari, gjithë kush futet në TikTok, mos li përmend me emra, ti kam sha kar. Bythqir, ti kam sha. Kurse ti pill, s'ke sha. Shumë shpejt lale. Po ike nga unë, mbarove punë. Ti mirë që s'ke sha asnjërin për mu. Se ju ka katër vite. Mirë që s'ke sha asnjërin për mua, re. Po edhe ai që më ka gjujt mu sy tat, mos më bëj të hap dhe herë të muhabete she iksin me e le pa duru. Edhe i që më ke gjujt mu sy tat, i ke thënë, i ke shkrujt mesazh, i ke thënë, o vlla, qa, qa bën se më prishe punë mu, nuk i the o të qifsha rob qa i bëre shoku tim. Se është shoku im, po ti Se tu shaj tu live-in tim. A S'keni pi bar në lok, as pi bar. s'keni faj, jo, i lumt kari. Shumë kari. Shaj. Tu marr famë nga sheiku, tu marr famë nga pjelli motrës tate, të shifsha rop në pjell. Tu marr famë nga pjelli motrës tate, po isha. Jam unë po tregoj rrugën e Durrësit lale. Na, jo, nuk është tu, është atje rruga e Durrësit. Bëje bllok të moderator, të shifsha rop. thuj. Be, Është jam unë në rrugë Durrësit. Pse sha, nuk shaj ta me rëp shtëpi, e thash, e ke karin më të madh se timin, rëp, nuk shaj. Është të shajt nga motra. Qa thu tjere? Futen live e fute, i kam fut bllok, mër qa live me e futun edhe, i futa bllok. S'ka shanse, nuk shaj. Çuni mirë, nuk shaj. Djali mirë. E shef si e ndron të shi. E shef si e ndron. Me demek që po dali që e ke msha, dal unë i keqi. Nuk, po më mirë mshaj o sheik, më thuj o rëpqi, më thuj o bythqi, më thuj o çun kur, më thuj o çun varikash, se sa të më thush, Kornac, big show, big show. se sa të më thush e kam priti ditë që ti do mshaje. Për kokë familjes, më mirë mshaj me rop, me motër, me fis, se sa të më thush, Okej, Briselda. Në rregull. se sa të më thush, se sa të më thush mu, me rop shtëpi kam, më thush mu për kokë familjes e kam ditë, e kam priti ditë që do vije do mshaje. Mos shaj se do pendohesh, Muhamet. Gjo mu. Në rregull. Muhamet, ta shi motrën pidhu, mos shaj, ik, pidh ropsh. Shaj. Muhamet, se këtu në Tiranë ke. Mos shaj. Oh, se është duke u mush telefoni, normal që s'mushet se karikusin xhep, si do mushet, e qia rop. Karikusin dorë, Rri këtu si plotëson. Shaj, Muhamet. Pa le më qa thonë këta këtu pse me shku me mend e këty në unë të kisha shaj gjithë Shqipërinë të shi, o vlla. Psh. Me shku me mend e këtyne, e kisha shaj gjithë Shqipërinë. Big Show është kërnat me izvike, Big Show është. S'ka shanse. Hajde o zemra, thot se na mori malli, sa i bje fama, lale. Hajde se na mori malli, thot. E di si i bi kështu. Vari kari po leje, leje se s'du me fol ma betë. Ku është Greca, s'del live mu Greca. Po s'del live se të kam fut bllokër. Prita heq bllokun, prit, prita heq bllokun. Po të shikoj live. Atë të qeras se unë se jam një orë këtu. Prita heq bllokun. Pa lira ti e zemra, jo, unë du ti marr ato moçit aty të ti porosita nuk mi soll. Prita heq bllokun. Greca. Turpi Elbasani, çka ke bën Elbasan me Grec? Çka ke bë? Çka ke bën Elbasan më burr? Që e turpi Elbasanit. Prita heq bllokun. Po i budallikan në Elbasan. Po ta hek bllokun, do t'ja fusum bllok. Sa ta heqi? Okej, se çka ke bën në Elbasan e? Edhe në Elbasan pas ke lënë nom ti, po. Prita heq herë bllokun. Krenari vlla se vjen. Qa Kari ti shift rop të princ. Prit ta heq bllokun, prit. Ta heq bllokun e ri sekond. Tek sekond e heq herë bllokun. Fute Greci sekond ti heq bllokun, por se kam bllok karin. Kam bllok bythqirin. Shavari kartit. Po ike ju sër ta qifsha motrën ty, shoku tate kush jo ka bërë ju, ike ju qifsha rop në pjell. Hajta gjeo me këtë sa blloqe që kam bënë, i kam shi rop në pjell. Po qa shok fëmirie kam pas më burse shok TikToku një vit e saj. Një vit e pa kena që e na njof. Është turp po vlla, vari lesht. O vllai, turp e di unë që është o vllai. Unë e di shumë mirë o vllai që është turp. O lepri lushnjës që ka kap në shpulla krejt lushnja. Unë ta e qi motrën ty, ty të parit, edhe kë man ti më të fortin lushnjë dytin, të qifsha gru pill. Kë man ti më të fortin dy, ta e qi motrën pill. Më kishte kap shpulla krejt lushnja mua, kush menon ti, s'do ju qia motrën nga mëngjesi darkë do dile si pill së më orrot kari. Do rria në shtëpi ose do rria do bëja shtëpia me hekra o kar. Po unë jam gjithë ditën rrugëve të qifsha rob pjellë, kush do ke frikë, unë o motër qim, se ua qi motrat ju, pa përjashtim. Ju qi halla, daja, teza, xhaja, a kuptu? Po i sekond se ta karikoj çikë telefonin, do t'ju qi rob me radhë.